U rikthejmë përsëri në studio, ndërsa siç thash pak më herët, u shkoa që të bashkëbisedojmë me të ftuarën time të radhës. Me mua këtu afër është Daniela Marka dhe do të flasim për festivalin Hapu, i cili është festivali i artit në hapësirë publike. Daniela, mirëserdhe. Mirësevi gjeta. Çuçi? Mirë, faleminderit. Nuk e mërzit shumë? Jo. Super. Po flasim për Hapu, e po e nisim pikërisht për Hapu, çka është Hapu? Hapu është bashkim i dy shkronjave të para, dhe më thënë H-A edhe P-U, hapsirë publike. Dhe më thënë është festivali artit në hapsirë publike, të cilin e organizon Teatri Oda. Teatri Oda është antare e platformës Evropianet Krimit Artistik në hapsirë publike, që është In Situ, edhe si piesë e partneritetit me In Situ, e organizon edhe festivalin. Dhe më thënë se cili partner e ka një festival që i hapsirat publike i shfrytëzojnë për me kriju art, performancat ndryshme, intervenime. Mos me lënë me nejtë, shumë thjeshtë. Po me i shfrytëzojnë. Mi shfrytëzu hapsirat publike, se zakonisht jemi mësu që me shkun të hatër, me pa një shfaqje, një performancë, qka do qoftë. Kjo është pak me një farmire me shku të publiku, me shku me mi prej ato hapësira që ndoshta ndonjëherë veç kalojnë për skej edhe pikërisht, pikërisht, pikërisht. Që sa keni fillu me u përgatit pikërisht për Hapun? Përderisa jemi edhe pjesë e partneritetit, gati krejt viti shkon me përgatitje, me takime, me artista, pasi që se cili partner i In Situs, çdo vit propozon artista tri. Edhe këta artista shkëmbehen mes partnerve. Edhe kështu që krit kondut me nejtë kontakt, me qërë fa projekte kanë, qësh për funksionojnë, edhe qka për shkon në cilin festival për shkon këtë vit. Cilat janë aktivitetet kryesore të Hapus si vjet? Hapu këtë vit fillon me datë 23 edhe përfundon me datë 25. Edhe hapësirat publike që Hapu kam i shfrytëzu këtë vit, edhe kam i bo ma atraktive, kanë me qenë kryesisht hapësirat e gjelbërta, që jemi përcaktu në Tokbashi dhe në parkun e qytetit. Dhe më thonë, këtë vit tema e Hapus është kryesisht hapsirat e gjelbërta, që është na me u përkujdes për to edhe me një farë mënyre përmes performancave, përqu mesajin, sa duim me dasht token edhe hapsiren e gjelbërt, që edhe ajo me mbri me dhonë efektin e sajtë mirë kur na kujdesemi për ta. Pikresht. E përmende që keni fillu do të thotë mranda vitit, po si keni arrit me e bo një klasifikim të aktiviteteve, çfarë aktivitete pikresht do të ndodhin gjatë këtyre ditëve në qershor? Klasifikimin e kemi bo, do me thonë disa kanë me u kriju, krejt janë artista kryesisht që janë veç partner të In Situs, edhe jemi fokusu në qatë performansa, në qatë to krijime artistike që e kanë tematik hapësirën e gjelbërt edhe ambientin. Kemi me fillu me një performancë që Donika Rudi, artiste e Kosovës, po që është një kosisht edhe artiste e prezentu me prej Teatrit Oda në In Situ, ka me kriju një performancë për mes muzikës saj, e cila ka me pas edhe levizje, edhe këndim, po njëtën kohë ka me qenë edhe për komunitetin e shurdhërt. Dhe më thonë, përmes e gjuhës shenjave, me një farë mënyre kanë me mbri me e kuptu muzikën edhe mesajin e me performansës Donikës. Nga ka arë kjo ide? Ka qenë e Donikës, apo ka qenë... Kjo ka qenë ide e Donikës, në cilën është të punu që një kohë. Okay. Edhe kemi pas mundësi me pas në alo se kam po, me nëzi po pres. Bukur, performancat e tjera përveç kësaj? Performancat e tjera kanë me qenë Driton Selmani me një intervenim artistik po ashtu për ambientin në parkun e qytetit. Mande i kanë me qenë Hevit, gjithashtu dhe ato në hapsirë publike, ka me qenë një performuse hungareze e cila ka me bo një punë shumë interesante artistike me bimt e qytetit edhe të parqeve të Prishtinës, me gjithë atë erën unike të Prishtinës, për mes bimëve të parku të Gërmis, të Bashqës, ka me i kriju vajrat esenciale, ose ndoshta edhe pije ushqimet ndryshme që e ka me mujt me i bo për mes bimve që i gjenë këtu. Po këto produkte, le të themi që do të kryon, do të kemë mundësi
qytetarët, ata dashamirës të artit, dashamirës të festivalit, t'i provojnë, t'i blejnë? Për se cilin aktivitet, dhe më thonë, qasja është... E hapë. E hapun. Hapu. Është, edhe është, dhe më thonë, papages, karimtarët mundën me pa mirë, po për këtë punëtorin që ka me bo artistja ungareze Eva, duhet me rezervu vendin para prakisht, që me mujtë mu bo pjesë e krijimit, një formire edhe mi identifiku bashkë që ato bim, edhe mi kriju bashkë që ato bajra. Qenë ka me... një aktivitet interaktiv, le të themi, po. Midis pjesë marzve dhe vetë artistës. Bukur. Datat i përmende pak më herët. Po, edhe kryesisht këtë vit kanë vendodhur mbrëmje aktivitetet mbas orës 5. Edhe për njerëzit që dojnë me përcjell programin edhe me pa çka ka, mundin me përcjell në rrjetet sociale Hapu Fest, në Facebook edhe në Instagram edhe gjithashtu edhe websajtin e Hapu Festit. Edhe në Teatri Noda, gjithashtu ka me pas informacione. Deri dje më duket se e keni pasur një thirrje të hapur për vullnetarët. Sa ka qenë interesimi i të rinjve dhe të rijave, le të themi, për të qenë pjesë e këtij festivali dhe a keni arrit me mbulu ose me mbush numrin? Këtë vit, masi që programi është edhe është programu që ashtu ma shkurt se viteve tjera dhe kanë në audosh, nështë pak ma pak vullnetarë se viteve të kalume. Po, ka interesim prej trive që dojnë me kanë aktive dhe me dhonë kontributin e tyne në punët artistike. Mirë po, dje ka përfundu aplikimi edhe tash do të bëhet selektimi bazë të që ka neve në nevojitet edhe në bazë që ka ata mujnë me ofrugje, kemi mundu me bërë një selektim të vullnetarve. A ka kriterë të vullnetarve të cilit kanë aplikuar? Jo, po mënoj përveç që sa janë të qasëshëm që ato ditë edhe në që ato kohë të festivalit. Asë mosha nuk është kriterë. Nuk është relevante, po normalisht. Qdo kush që mundet me... që ndije që mundet me dhonë kontributin e ti. Normalisht. Bashkëpunëtor, le të themi donator, ose bashkëpunëtor, kush janë kryesorët që ndihmojnë, le të themi, rreth organizimit apo rreth implementimit të gjithë festivalit? Kryesisht festivali përkrahet prej Ministrisë së Kulturës edhe Komunës së Prishtinës. Do të thotë këta të dy. Po. Bukur. Pse pikërisht vetëm këto dy parë që keni zgjedhë të jeni pjesë? Tokbashën edhe Gërmia, nëse... Edhe Tokbashën edhe Parku i Qytetit. A, Parku i Qytetit. Për shkak të... Në fakt, lokacioni ka qenë, jenë përzgjedhë bashku edhe me artist, ku ata kanë pa që performancat e tyne, intervenimit e tyne munden me qenë matë përshtachme për qatë u vende, kështu që na veç e kemi ditë që po dojmë gjelbërt edhe hapsira që i frekuentohen për njerëzë kur shkojnë me pushu, me po ata është diqka tre, diqka ndryshe, mirë po lokacionet i kemi zgjedhë bashku me artist. Kanë qenë para prakisht artistët, i kanë pa lokacionet apo si ka arrit deri te... Me artist që nuk janë të Kosovës, mundohemi me i kombinu me mand të emailave, me fotografi, me Google Maps. Mirë po artista që janë të Kosovës, sigurisht që janë të njëftume dhe i njojnë hapsirat. I njojnë hapsirat e përse i kanë zgjedhë. Edhe një diqka që është, përmëndaj, festivali për mbyllet, dita e tretë e festivalit, me datë për disa kritë aktivitetet kanë vendohet në hapsira publike, një aktivitet për mbyllës kemi me pas në Teatri Noda, ka me qenë koncerti krejtë super e artistave të rritë Kosovës, super artista, që kanë me këndu prej orës 9. Kështu që njerëzit, edhe është i vetëm aktivitet që është me pagesë, edhe njerëzit që janë të interesum për mi ble biletat edhe marë me ndjek koncertin, mundën mi marë biletat në ditën natë. Ditë e natë për të shku në Teatrin Oda. Për të shku në Teatrin Oda, pasi që është edhe kënë një loj bashkëpunimi mes artistave dhe Teatrit Oda. Po, qësa vite apo qësa koti e pjesë e hapu edhe... Pjesë e hapu jam nga viti 2000, jo, prej 2017. Në 2017 kam qenë si artiste performuse, më ndejnë me koordinim edhe me... Nuk do të performosh këtë vitë? Momentin që përfshesh në organizim është pak e pa mundën me u mundu mi bo dyjat. Duhesh me koncentru njën e në gjithësysh pak ma shumë. Sa kemi nevoj për organizimit tila, le themi, në Kosovë edhe me qenë se ti ke qenë pjesë disa vite tashmë në organizim të Hapus, cili ka qenë i preferuar jatë? Edicioni i preferuar. Edicioni i preferuar, le themi. Ose ma i leti për të organizuar në këtë rast për ti?
muj me kalzu cili o kanë ma i fështiri, se dy vitet e kaluar që ka qenë pandemia. Se gjithmon letë nuk shkon. Kur janë rrethonat normale, gjithçka funksionon aty këtu pak si njësoj. Mirë po, dy vitet e kaluar pas... për shkak të pandemisë që kanë edhe të masave që u doj keme urujt edhe u mundeshim që prap mos me bloku krejt, me bo diçka, po t'u respektu krejt masat. Kemi konceptu ndryshe hapun, ka qenë si hapudemi, edhe ka zgjat, nuk ka qenë festival klasik, mirë po ka zgjat në disa mui intervenimet vogla aty këtu. Tash shumë interesant me u këthim mas qasaj, në qëta, tash po më duket shumë alet se qëto atëherë. Do me thonë pas ka qenë ma fështirë. Shumë fështirë, po anë. Po normalisht, sepse edhe performansat jenë ndryshe. Edhe të mos e di qa të ndodhë saksisht, që shumë me urujt, edhe përgjegjësia, infektimit, njerëzë. Pikrisht, pikrisht. Ti personalisht, qëfar sfida, apo qëka po pretë rrëth kësaj këti festivalit tashmë që veç do të bëhet në natyrë? Tu e di që kalimtarë munden edhe është ta mos me e pritë në një mënyrë njërë ose keshë këta dione kanë mendimet ndryshme? Paj po, ka mendimet ndryshme, është edicioni teti festivalit hapo, edhe normalisht dikujt kam i pëlqy, dikujt kam i dokë shumë interesant. Dikujt edhe kam i pengu, se këse ka dalë, letë temi, ka dalë me vrapu ose këta dione edhe ndoshta. Ndoshta, ka edhe asim, mje po na mundohi me po sa ma atraktive dhe sa ma të mirë për njerëzit me po edhe diqka ndryshe në hapsira publike, edhe pse kove të fundit janë ba, gjonat ndryshme në hapsira publike, po qëta është pak si krejt senet janë të ndodhë për njëherë se vera, ka kalu virusi, ka kalu pandemia, edhe krejt senet kanë fillu me ulliru, ka kogja shumë senet që janë të ndodhë në hapsira publike tash. Mirë po, kjo është diqka artistike, është diqka pak ma ndryshe, kështu që për njerës që dojnë artin edhe dojnë me po gjonat bukra, ka me qenë mirë për... Për ata që s'jën shumë njëftu më shojnë diqka tre. Me gjasë orët e mbajtjes e performansave janë pas dite? Janë orët e mbrëmjes, në basë orës 17 fillojnë krejt. Do të thotë të gjithë ata që kanë dëshire, dhe përsej koha ju merë pak më mirë, se në nëzetin më të madhë. Po, që ashtu është edhe ma fladë edhe... Sa artista ishë në gjithsej edhe njëherë? Nuk i kam nëmru, së mjerë me janë sa mujnë me kënë saksisht. Mjë po për krejt këto mundën i ndjek rjetët sociale njerës që janë të interesun. Kemi fillu veç me prezentimin e artistëve njëherë edhe me po edhe kanim biografi të shkur për krejt artistë. Ti personalisht për kënë një mësë shumë të e pritashtu me pandemit? Entuziaste. Njëmë për krejt nuk mi mindo. Artiste vetë, kështu që... Shumë keqe dhe mindo. Shumë keqe dhe mindo. Kompetenca pak vogla, po. Kush është atë marim? Donika. Donika. Me në gjithë presme, po. Si është bërë, do të thotë edhe ftesa, apo besoj që ju ka shkuja dhe komunitetit, që t'jem prezent në performansin e Donikës? Vecë sa keme fillu me publikimin e programeve, kështu që... Qëtash jemi qasoj rrugë edhe kemi qenë tipër nga kumë të kohët e fundit, mi po qëtash jemi në qatë drejtim me mi po ftesat, mi po publikimet, firjet. Bukur. A ka diçka që na kam betë pa e përmendu se që kështë dasht me ndoha me një event që se unës... U mundova në që të kumë i me ndu krejt edhe mi thonë krejt, kështë në pikat shkurta. Do shta një firje për gjitha ta që duan për pjesë? Njerëzi që po dojnë... I janë adhurus të artit, edhe që dojnë me po diqka ndryshe, edhe diqka atraktive, në verë, në kohët mbramjes, me dalë më fladit edhe më knatësit. Hajden i ndjek e një hafu. Pikristik, rikujtojme edhe njërë datë, atë ishin 23-25, dhe tëtë kemi aktivitete nga më ndryshmet, edhe le themi që artë sa dush për me shku edhe me knatësit edhe besht edhe sytë edhe shpirtin. Falemderi shumë që ishe pjesë e emisionit 410, e juroj shumë suksese në organizime dhe shpresoj që gjithë shka të shkoj mirë ju ose nga ajo pjesa e pandemisë. Falemderi shumë.